Një kërkesë e shtetit grek ndaj Shqipërisë për ngritjen e një pike të përbashkët policore në KKV ka nxjerrë gjakrat në parlament me socialistëve dhe demokratëve, edhe pse votuan unanimisht në komisionet parlamentare. Të kishin si synim pikërisht atë, të shërbenin lehtësimit të kalimit, ot mallrave, ot individëve. Ajo se çfarë ishte shpjegim, nuk ishte gjë tjetër, veçse një kërkesë e bërë nga pala greke, për shkëmbimin e informacionit aty, sy më sy, asnjë shërbim tjetër në qytetarve, përveç rritjes kostove në fakt. Deputeti Dashnur Sula u shpreh se ky është një tregues mosbesimi nga ana e tyre. Është për të shqetësuar, sepse nuk kanë besim tek pala shqiptare. Kreu i grupit parlamentar socialista Uland Balla ju kundërpërgjigj, duke kujtuar marrëveshjen e detit të vitit 2009. Nuk është marrëveshja me Greqinë që është votuar në 2009-ën. Zoti Sula, ti e ke votuar në 2009-ën marrëveshjen që e negocioi Luli dhe e bekoi Saliu, se Luli dhe Saliu të gjitha pislloqet i kanë bërë bashkë. Marrëveshja për ngritjen e pikës së përbashkët policore parashikon që përmes shkëmbimit të informacioneve mes palëve të krijohet reciprocitet në luftën kundër krimit.